Que eu que fico, ó, põe carrega. É capaz, para ficar mal. É que é É da pior que te irrita. Ok. Por vez, Emiliano, posto, que tu me neve, para ir de pôr no estúdio, aqui em Cleia. Para ir de pôr, pas dolhas, pro, kuptohet. Një mbrëma o banorët e mi të dashu, ku jeni, more, ku jeni. Një mbrëma, Klea. Një mbrëma, këtej ku e kam, këtej janë dhe gjithë ande. La pas ka mundu zonjet e shtri. E, kujdes fjallorin, mira. Pse ma ke zën koltukun ti mu, sa i ka unë ullën koltuk timi, qa ke? U, to, mëll, to vje i koltuk më notër. Kujnë mira. Ok. Klea. Mirë se erdhe në studion ton. Mirë se të gjitha. Si e, si e sonte? Jam shumë mirë, jam shplodhur, kam parë, kam vëzhguar. File, prit file, se kam, do të vira dha. Kam vëzhguar, kam dëgjuar, kam parë ato ironit e vogle ambasikjes time. Kue kam atë liderin e shpis njërë se s'po e shof në kran? Kush është lideri shpis? Keni, ku është keni? Po vë e Klea, si e. Po ka i shpeti arove ushtarët ma. Ja, ma qa është arë ështu. Po s'fësh, nuk është përmën njëre e më ima ty, ma, apo kam lënë aromën? Valaj, o Klea, këto 3 ditë, 4 ditë mund kënë qenë modë zbetat në të gjatë gjithë. Po këta, o Klea kanë rënë depresion, mu i kanë rënë depresion. Keni rënë depresion. Qënë mirë, këta. Keni vetëm një kritike kam për ty. Po. Ngrije kokën lartë, edhe lufto pak më shumë, se erdi finalja dhe s'dua të jesh në gjumë. Si që janë shumë e shumë aty. Pra ti vazhdoj me suportu Kenin edhe jashta. Unë vazhdoj të ta suportoj deri në pikën e fundit, deri sa dalin nga ajo shpi, Kenin është suportuar nga unë edhe nga mishët e mi, që që Kenin vazhdoj për para. Klevis? Klevis Qelaj? Po. Kuje? Po aty më i kuko me kona, aty është. Po s'po qofë, po s'po më nëzirë kamera, që ka kjo kamera këshu? Ngrije kokën vlamo se ullë kokën, se ke kokën për t'ullur. E një gjove? Po, po. Ngrije kokën, një ullë kokën, shi prap ullë, ngrije kokën. Ullë drejt. E në? Urdo. Dalla Veragji? Urdo. Ku je e mashtus? Tu i garrige. Prap vazhdojnë ti të mashtrushore, edhe që i ka unë prap në mashtrime ti. Nga pakve. E? Nga pakve. A pe vrenit që Queen Clea i pas ka mush bateriat mirë këto 3D. Mirë që i ka unë e piva gotën e kosit. Po pse i akuzon tjerët prap të shi? Apo e pin kafen? Mirë, po, se ke mirë këshu? Hale da përgatis një Albion, strategia e nësë është strategia e humbur kote. Albion, mirë ja, po sa bukur më kisha përmëndur, ma? Falëndes. Qënë ke dopsuar të paska në rahur? Në, Gjesi, luftarakja ime, ku je? Ja, këtu, si një ti. A ty, mos merë kote se ke fillu të marrësh kote. Ska gjë. Lufton loj, jo ke vetë vetja jote, lufton loj. Lola... Si pas të e qa? Po më shpirë. Flasi më vonë gjatë prajmet. Lola, ku je Lola? Këtu jam më shpirë. Mirë? Mirë. Gjallu në qik, gjallu se në avunë në gjumë. Gjallu në qik. Oj, Klea, oj, qka ki? Mira... Pasë nërë në spada të gjithë. Mira... Herosh. O, Mira... Ku je me në në? Ke se vëndësu vëndin tim ti? Se s'pe kuptoj? Je bërë Klea dytë, ja, të përqenë aroma ima aty ke koltuku? Mirë të keqenë nana për ty. Mirë të keqenë nana. Klevit Qapja! O, Klevit Qapja! Po sa valjum të kanë dhënë këto, ore? Një sekundë se nuk po një. Sa valjum të kanë dhënë? Valjum? A do flesh më? A po vjo me flejti me neve bashkë. Më duket se kur dole unë nga jo dira të thash zjohu, Klevis! Okej, Klea, tash mu s'na sulmë. Okej, banor t'kallë duba ma irët që jëmë pak në depresion. Më kanë gjellë tash i Gjagji Fatmiri. A, e ke rujtë për fond Fatmiri, no? Mirë pos Gjogjës, si jë? Mirë t'keqen tezja, mirë, dhe unë mirë jam. Sa ke bon, jelo, a ke marrë vetën? Unë vëllaj që sekundin e parë që kam dhe nga jo, dera e kam marrë vetën. Pas kem bërë në erë, pro. Pas kem bërë në erë, se pas kem marrë ojë. Jo, më pas ke bërë në derë, më ke bërë në derë, po pse ke rënë kaj shumë, ora, se ke qënë pak si i lodhur këto këtë funet? Unë i lodhur. Apo s'kemi këtë meresh? Unë në fakt bërë në kohës, jam bërë në formë sa si herë, po varet me cilin syje ke po. Ato pa gjamë, se ato me gjamë shofë mirë. Me ato pa gjamë e kam parë kësa të rrëve. Si ti dole jo, prapë së ndrove gjamin, prapë ma gjamë e le. Me ato gjamë e le, ashtë që ti bujmë që s'm ka dhëm bashkia gjamë të ri. Me. E kupton?
Mirë, gjithsesi suksese Fatmir, po ngjallu pak, ngjallu se ka lezet debatet kur bën. Patjetër. Vlora. Atë ka me të më najkosh, oj Lea, atë ka me të më najkosh. Përshëndetje, oj dashuri. Përshëndetje, oj dashuri, përshëndetje. Po si e? Po, pse më ke shajtur, që të kam bërë? Unë e shkëta s'kam shajt asë njerë të. Qa të ka shajt, Vlora? Vlora. Qa të këmë shajt? Vlora. Shaka, prengi, ishte prengi, se Vlora s'kleta s'njerë. Unë nuk shaj kërkon atë. O shpirtim, unë kur kam del nga aty të kam thënë që Vlora do shpërthej, po aha, kokoshka nuk përshpërthej ka akoma. Ja, sun përshpërthej, jëm bloku. Po shpërthej me motor se, erdi nata finale, ku do shpërthejshti, kur dalësh jashtë? Po, ja. Shpërthej më të. Nasil tha Oriz, nasil. Oriz, do t'jap kosti unë, e kam marrë jogurtin me vete. Faleminderit shumë, Klea. Faleminderit, Krej.